Në fakt ishim shumë të përfshirë nga biseda këtu në studio, meqense është Shën Valentin, ne duam që ta bëjmë ndryshe. Shpeshherë për Shën Valentin në emisione të ndryshme televizive kemi parë çifte të njohura mediatik apo popullor për të gjithë publikun. E kësaj here ne donim të vinim ndryshe. Ndryshe, me dy njerëz shumë të këndshëm, në fakt që për herë të parë ndodhi të na sjellin një dhuratë në studio. Unë Dariola sot morëm këtë fund me lule dhe që është jashtëzakonisht e bukur. Faleminderit shumë që na e solle. Ideja e Nexhi Beqiri, mirë se erdhët. Mirë se u gjetë. Nuk mund të festojmë më bukur Shën Valentinin në studion tonë, se sa më të dy. A vërtet ishte bukur. Po, keni dhe emisionin shumë të bukur, sepse me të vërtet jo nis dita edhe nis ditë e re. Edhe jo gjithmonë nis ditë e reja. Edhe ai dedikimi aty kështu thot. Suksese për çdo ditë re që vjen. Që vjen. Shumë faleminderit avokat Hidayet Beqiri dhe avokate Nexhi Beqiri. Është një dhuratë shumë e bukur për neve dhe ne e vlerësojmë shumë që ju jeni munduar për ne. E ne në fakt duam të dimë më shumë në lidhje me dashurinë. Ky ishte një gest shumë i bukur dashurie për programin ton, e ne duam të dimë diçka më shumë në lidhje me historinë tuaj. Kur ka nisur ajo? Kush do flasi? Zonja të parë. Ne jemi jonë që student. Shi në Fakultetin e Shkencave Politike e Juridike. Naturisht idejt ishte organizuar dhe me forumet e larta të rinista së kohe. Edhe unë isha, po jo sa që ishte idejt. Vjen në fakultet, qëlloj shtatori i ati viti kur vjen për herë të parë, kishë punuar për para drejtor, sekretar rinie, unë ishte student e vit dytë, vjen në vit parë. Edhe në atë kohë ishim në aksion në Kasnis të Fierit, se në kohën tonë bëshin aksione. Edhe shoqja ime thotë shikon atë që po kalon atë xhaketën me kostum. I mirë që janë xhaketën. Jo i mirë, po ka qenë i bukur. Që për burrat të radhë thuhet që ishte bukur, po në vërtet ishte i bukur. Thotë shikon ka ardhur student në vitin e parë juridik, një shoqja ime. Por thotë është komandant i përgjithshëm i aksionit. Unë e pash, po do më thënë ishte një impresion i parë që është njëri që ka karierë, që do që të bëj karierë. Mirë që në ka. Çfarë shënjeni ju Nexhi? Unë jam shigjetari. Shigjetari dhe peshqit se si shkoj nuk e di unë, por era ka shkuar mirë. Ka lidhje fare, në fakt. Ju jeni shkruaj që shkon shumë mirë. Pastaj, gjatë vitit shkollor, ishim në të njëjtin korridor, në dy dyert të ndryshme, ke korpusi qendror i universitetit, fillonim po shikonim njëri tjetrin dhe një ditë të bukur vjen në kursin ton. Ne kemi qenë shumë të përzgjedhur atë në atë kohë, ishim 17-18 veta në kurs, si më të mirët nga gjithë Shqipëria, të zgjidheshin, jo si tani që ka të drejtë kushdo që të shkojë fakultet. Kështu që fakulteti jonë ishte shumë i privilegjuar atëherë. Edhe në rasti që të shkonim në një ekip rinie, diku në Kruj për të kontrolluar, pastaj në aktivitetet që bëshin, vjen në grupin ton, flet shumë bukur, impresionoj gjithë kursit ton. Çfarë mendove? Shiko, unë gjë e parë që pashtë është që është gjë e mëndshme. Një njeri që me vërtet di shumë, që do ketë një karierë suksesshme në jetë, që ka ambicje të mëdha, ashtu kisha dhe unë atëherë, shumë të mëdha, kështu që mendova që nga me vërtet. Shoqet e mia kishin parë që ishte i bukur. E kur shkuam në dhomë, filluam po diskutonim dhe atë thoshin, po si kishte syt, pa to buzët si kishte, po këta. Edhe pastaj diskutoheshin, kemi ndej deri vonë, ditë, atë natë, në konvekte. Nuk u zurojmë në një shoqe? Jo, unë se kisha mendjen atëherë. Do me thënë u ndan aty, diskutimi ishte, ca diskutoni për bukurinë, po kjo nuk ishte hallin e bukurinë, kjo ishte hallin e mençurisë. Atë shikote shumë kjo. Pastaj në një moment pasi diskutohesh gjatë edhe kidheshin thoshin, vetëm ti mund ta kapësh atë. Thoshin për ty? Po. Pse? Po, sepse ti e organizuar dhe me rinin, je dikush e evidentuar, kështu që mund të kesh shans që ta takosh. Se problemi ishte si do të shish, si do takosh. Ka pas Instagram atëherë. Po. Do të follow. Pas telefona. Ai korridori aty, ke që të studenti, po ishim godina. Një telefon kishte gjithë fakulteti. Edhe kështu që gradualisht, thash, e pse jo? E pse jo? Ky ka qenë impresioni juaj i parë. Megjithatë, unë dua të shoh edhe këndvështrimin e zotit Hidayet
në lidhje me atë se çfarë pa tek Nexhi dhe përshtypjen e parë që të ka krijuar. Jo, ne në fakt e kemi filluar jetën shumë herët, sidomos unë personalisht, sepse në moshën 15 vjeç unë kam filluar të punoj dhe kam bërë një punë që mbanja familjen, ishim nënt veta, 7 fëmijë, 2 prindrit, nënt, vetëm 2 prindrit punonin, ishin naftëtar, në naftë punonin, si do që tjetë, rrogat nuk e kishin shumë të mira, dhe mua mu desh futesha shpejt një jetë. Dhe pastaj mora dhe një lloj karriere me rinin, punoja me rinin, edhe derisa u zgjodha dhe sekretari parë i rinisë i Fierit, po isha dhe para se të vija në fakultet, unë vinja nga sekretari parë i rinisë i Fierit, atje dhe paguesha mire, tjera dhe isha antari byros i Komitetit Qendror të rinisë. Pra një njëri realizuar në moshë në moshë 18 vjeç, 19 vjeç, dhe më thëmë flitet. Dhe kur erdha në fakultet, atëre edhe prindrit tanë, po edhe ne vetë jetës, sa dilim në jetë, thoshim, 2 diploma duen marrë dhe t'jenë të mira. Diploma, do më thënë që të mbarosh fakultetin, një fakultet të mirë, dhe dyta të marrësh të zgjedhësh shoqen e jetës. Kështu që unë duhet i zgjidhja të dyja këto probleme. Domethënë në juridik erdha, po duhet ta zgjidhja edhe shoqen e jetës patjetër aty. Ishte detyrim, kështu që edhe unë shikoja, nuk është pura si vetëm qofsh shikoj të mua, edhe unë shikoja këtë. A ishte Nexhi goca më e bukur e shkollës? Jo. Ja. Nuk, jo, për mua ishte bukur. Për mua ishte më bukur, se unë bukurin e shikonja në kompleks, domos me atë lloj pjekurie që kishja në atë kohë, duke qenë që u thash çfarë ishja, çfarë karriere kishja të re, unë nuk shikonja thjesht dhe vetëm një lloj bukurie fizike. Se bukuria fizike si do që tjetë, do më thanë, edhe ajo është, edhe nuk është gjë e vogël, është diçka e mirë, por aman duhet shikuar edhe tjerat dhe unë më shumë interesonte bukuria shpirtërore, më shumë interesonte edhe geni saj, më shumë interesonte edhe... Familja, gjithçka. Po si shprehej dashuria në kohë tuaja? Ne kemi pat një fatë, sepse të 3 vitet të universitetit pasaj ishim bashkë. Edhe zbrisim nga qyteti studenti bashkë, ndajshim në salat të ndryshme të leksioneve dhe pasaj takoshim prapë bashkë. Ideti kishë punuar dhe si thuash kishe shumë miqë dhe kur vinin në Tiranë, edhe si thuash në afronin dreka, darka, kështu që ishim më të privilegjuar nga të tjerët. Kështu që e kemi jetuar dashurinë e parë bukur, shumë bukur. Pastaj, kur dolëm në jetë, jeta ishte me shumë preokupime që, si thuash, asaj dashuri u shtua përgjegjësia e madhe. Ne jemi prindër të 3... Sepse sot juve, brez juve nuk e kuptojnë dot atë bukurinë e atëhershme. Edhe unë mendoj që jo se nuk eshe bukur sot eshe bukur se ke dhe mjetet e ke, do më thënë, është sofistikuar aq shumë jeta, sa të ndihmon shumë, që edhe të dashurosh, të bësh e tjera. Por atëre bukuria ishte të fshetësia. Se çdo gjë ishte e fshet, ishte diçka e turpshme, diçka mirë, po sa më e fshet ishte, sa më e turpshme ishte, sa më ndaluar ishte, aq më e bukur, aq më shumë shijonte, nuk e ke idenë. Se për shembull ne mezi prisnim që të ishim diku që po esim tek liqeni për shembull në Akodra. Vendet tuaja ku i kishte të vendet e fsheta? Po liqeni ishte, Kodra dhe liqeni ishte, duhet bëjmë një monument atjere, monument të madh. Jo vetëm Kubë, gjithë Brezion, dhe një rinis. Dhe me zi pristim atje që të rësohesh pak, sa e rësohesh pak me njerë, hidhë shqipëdova me pronim. Jo, ta tërgojnë një sekret tjetër. E di qa bëri e pak që ishte e pa mundur të zgjidhesh ashtu me gjithë një me fshetësi, qa bëri tha, merë certifikat ati, tha, kur të shkosh ke mami e babi, edhe unë tha dhe bëjmë celebrimi këtu ke qytetin studenti, jetë morë 2 shokët e vetë, dëshmitar, edhe bëjmë celebrimi. Kështu që se në hotel nuk mund të shkoja. Jo, as nuk diskutojsh, absolutisht. Se fejuar, martuar me pasaport, kontrollojnë pasaportën. Kështu që e zgjidhëm këtë problem, po? S'kishe ku shkoja. Po edhe po t'ishte sot, po t'ishte për shembull ajo psikologjia tërshme, edhe t'ishte me kone sotme, ne nuk do këshim bërë kur dashuri. Sepse aq shumë ndërtimi janë bërë tani në gjitha anët, sa s'ke ku t'ashtu, kurse drejt kishte pyje, kishte pem, kishte ishte për pem, dhe këta na favorizon dhe natyra shumë. Unë di të them dhe më thënë ndoshta duke dhe çuditshme, po dhe 7 vjet mbasi jemi martuar dhe ishim bërë me fëmijë,
Kur shkoja ke shtëpia e prindërve të mi, ne nuk na vinin në një dhomë të flinim. Dhe më thënë se quështë tani ke dere babajt, si mundet. Kështu që mundësit ishin pakta, idejti zgjidhi si gjithmonë me shumë mundshmëri, dhe ne pasaj kishim disa mundësira më tepër ndoshta nga të tjerët për të ndetur dikur dhe për të shijuar edhe më shumë. Ja, shumë kurios për shumë nga të vjezët idejet. Në kohë që ne jetojmë sot, është bërë shumë e vështirë, sidomos për çunat, që realisht të zgjedhin të pikëtojnë një femër që i pëlqen shumë dhe të thonë, "Okej, kjo është do jetë gruaja ime e duhura." Sepse ndodh që të ndahen, po ndodh që takojnë dikë që i pëlqen më shumë, nuk e di se çfarë. Si ka qenë për ju kur ajo që vendoset, "Okej, kjo është gruaja ime, do jetë për mua për jetë." Që t'japi mesazhe deri nisë sotme që s'din çfarë zgjedhin. Jo, kryesore se është njohja. Nuk duhet të hedhur asnjë hap pa e njohur. Njohja duhet të jetë e thellë. Jo njohje sipërfaqësore. Se ndonjëherë ja ulen në një kafe, aty të pëlqen muhabeti, aparenca, disa fjalë të bukura që thuhen, e tjera edhe me njëherë edhe shkonte premtimi i fundit. Ose ta kërkojnë atë të fundit, thonë që do përfundojmë bashkë. Duhet një kohë të njifesh, duhet një kohë që t'ja njohësh edhe rrethin, çfarë rrethi familjar ka, çfarë rrethi shoqëror, me kë shoqërohet, me kë bëhet e tjera, se mbi atë bazë pastaja ti edhe vjel shumë nga konceptet që ka për jetën, nga mënyra si e koncepton jetën, nga ato botën që ka, qa bote shpirtërore ka, nga ajo që qa përpuset edhe qa nuk përpuset me ty, qa mund të ndreqet dhe qa nuk mund të ndreqet gjatë ecjes e tjera. Kur shikon që ka element që si do që t'jetë problemi, do më thënë, unë mund të kem shoqe të ngushtë, po nuk mund të kem bashkëshorte. Dhe ne mund të shkojmë si shoqe dhe si shoqe në mënyrë perfekte dhe mos të ndajmë i gjithë jetën. Po si bashkëshort ka të tjera, do më thënë, gjera, si bashkëshort. Tjetër, sepse do mendosh çdo lloj gjeje, do mendosh deri edhe tek qa do gjesh kur të vesh në shtëpi do gatuash, ose qa di gatuash ti kur të vija jo me vonesë. Po fëmijët që do lindin. Janë më rëndësishme. Si do jenë fëmijët në pikpamjen e shëndetit, në pikpamjen e intelektit, në pikpamjen e tjera. Të tëra pa përjashtim, këto janë në fazën e njohjes. Edhe faza e njohjes atëre, pavarësisht që kushtet, domethënë ishin shumë të shtrënguara e të tjera më të vështira, por kishte lehtësi në këtë drejtim. Edhe kush ishte lehtësia? Lehtësia ishte se atyre kishte më shumë jetë kolektive. Do më thënë, jetë organizuar. Bje fjala, ishe në fakultet, po fakultet i aktivitetet ndryshme. E dyta, kishte edhe tjetër, do më thënë, koncept, edhe kur lindi diskutimet. Bje fjala, në rase do të rrim, si që rri një e sot me bje fjala, vetëm tek telefoni, vetëm tek Instagram, vetëm foto e bukur këtu, foto e bukur atje. Kurse ne, do vinja në teatr, do vinja në estradë, do vinja, po kishim tem për diskutim, do lexonja me njerë dilte një vepre Kadares, ose diçka për kthesh nga Tolstoje, qatë dilte këtu, e lexoni me një frymë dhe pas e kishim qatë diskutoni me tjera. Edhe besh jeta shumë interesante, kurse sot e kanë kufizuar shumë edhe ti nuk e ka mendjen fare që të shikoj në sy ty ti, i thua një bised, a e ka mendjen aty se ka dal një gjere aty edhe të shpërqendroje. Mirë po, në momente që ti shpërqendroje quan mos vlerësim, dhe mos vlerësimi të qonë ky sot, pa i halli pastaj kur të kaloj 20-30 vjetë, qa do bërë të ti jetë. Në basin bazat. Duke ju rikthyer dashurisë, juve jeni një çift që keni treguar se keni mbijetuar kohës, se keni harmoni mes njëri tjetrit, keni ndërtuar një familje shumë të bukur edhe me nipe dhe mbesa në familjen tuaj. Sa romantik ka qenë zoti Dajet në ndër këto vite? Unë për vete kam qenë një tip që kam dash rregull në të jetën time. Për mua ka një moral, ka parimet përgjithshme që duhet respektohen nga dy bashkëshortët. Familja duhet jetë në gjurmët e familjes së babait tim të nënës time, në kuptimin që duhet menduar me përgjithësi që fëmijët që do vinë nga ne të dy, kjo ka qenë shumë kryesore për mua, duhet ishin të arrirë në kuptimin që të kishin qëllime jetës siç kemi patur ne të dy. Që për ata të ishte pranueshme, të ishte arritje ajo që ne duam për fëmijët tanë. Dhe unë shpesh e dëgjoj dhe nga fëmijët e mi që thonë, dhe çdo hap që kemi bërë mami, thotë, gjithnjë kemi menduar që kjo është e pranueshme për mami dhe babin tonë. Edhe në zgjedhjet. Ju kanë patur si etalon matës. Ashtu siç kam patur unë familjen time, ashtu si Daeti ka patur familjen e tij, familje
e cila e kishte punën, drejtësinë, të vërtetën, përkushtimin, për familjen, kishte parime themelore. Kështu që unë them që sot është shumë e rëndësishme, jo thjesht dhe kur njeh njeri nga çfarë familje ka, çfarë rregulla jete kanë ata. Kështu që kur zgjedh njeri, të rinjt ndonjëherë nxitohen nga afeksionet e momentit. Sot ka shumë mënyra për të rregulluar njerëzit, për të zbukuruar, qoftë vajzat, qoftë djemtë, por njëkohësisht kanë mësuar që të artikulohen dhe bukur, sepse mjetet janë sot. Por kur vjen puna që fillon një jetë e përbashkët, janë të tjera detyra të tjera. Më thënë, nuk është parsore më vetë shifti, por është misioni që more ti, të më thënë, ti duhet tani të interesosh më shumë për fëmijët që sjell në jetë, ti bësh ata të arrirë, ti bësh ata të edukuar, ti bësh ata që ata dhe kur të jenë larg teje, të jenë një lloj sikur kanë qenë pranë teje, domethënë ti ruajnë parimet e jetës së tyre, të kenë arritje, zgjedhin njeriu që duhen, të kenë dhe ata fëmijë të arrirë, të suksesshëm, të edukuar me moral, jo të përzierë në gjërat që dëmtojnë vetë jetën e tyre. Duhet ndihmuar pastaj njëri tjetrin. Në këtë kuptim, ndoshta unë edhe herë tjetër kam thënë që ndoshta gruaja ka një mision të rëndësishëm më të madh në familje për këtë anë. Dhe unë për vitet të tëra, edhe nuk më vjen as pak keq, ndoshta jam tërhequr edhe nga ajo ambicie që kam patur në kohën kur njofa idetin për të bërë një karrierë të madhe. Je dedikuar familjes. Sepse jam dedikuar familjes. Ta ka shpërbyer me gjeste romantike i kthehemi dashuri. Idejti ka patur shumë angazhime dhe në politike, edhe unë kam qenë detyruar që të jem shumë pranë atij, shumë e devotshme ndaj idetit, sa ndonjëherë dhe jam akuzuar nga fëmijët që ti shikon më shumë babin se sa ne. Kam korrigjuar atë gjë. Po idejti është me të vërtetë shumë i kujdesshëm. Mund ta them me shumë burrje që ka bërë jashtëzakonisht shumë për familjen tonë, ka bërë shumë dhe bën akoma për 3 fëmijë tanë, 2 vajza dhe 1 djalë, por 2 nipa dhe mbesët, organizon shumë bukur festat për secilin nga ne. Është njeriu që bën surpriza shumë të bukura, por mund ta kesh dëshirën, po ditë i organizojë shumë bukur dhe t'i bëj dhe në fshehtësi. Një surprizë po. Duhen mbajtur, domethënë duhet plotësuar njëri tjetri. Bie fjala kujdesin për fëmijët, për administrimin e shtëpisë e të tjera. Gjithmonë e merr këtë rol parsor gruaja. Nexhi për shembull këtë rol e ka luajtur në mënyrë të përsosur, po duhet dhe ndihmuar. Nuk duhet, domethënë nuk duhet bërë një ndarje me thik. Dhe ajo faktikisht e mban gjithmonë të freskët edhe dashurinë, edhe atë mirënjohjen për njëri tjetrin, edhe e zgjat, domethënë pafundësisht e zgjat atë ndjenjë që ke patur prej kohësh, domethënë, edhe megjithse sot nuk është ndonjë ashtu, po ju nuk e dinit ju si emision, por ne sot kemi 45 vjetorin e martesës. Urime! Kështu që juve nuk e ti, si na keni, jam i bindur që se keni ashtu, se po të... Edhe ne po e mendonim do t'a din as do t'a din me manifetun ashtu, por nuk e dinit të gjithë. Pra, 25 vjet të martesës. Pra, ju që keni martuar që në djep, që mos marri vesh moshën. Këtë do thoshja unë, që kur na pyesin neve që sa vjeç je, neve këtë mbaj mend. Martesë 45 vjet jemi, domethënë 45 vjet. Dhe për ta festuar kemi një surprizë nga Zoti Idajet për bashkëshorten e tij. Ja tek e kemi buqetën fantastike të luleve. Këtu, ja dhe këtë nuk e dinit as ju si emision, as kjo nuk e dinit vetë. Ja tek e kemi këtë moment shumë të bukur. Këtu janë 45 trëndafila. Sa gjesti bukur. Dhe për 45 vjetorin e martesës. Për të qenë unë e sigurt që deri në fund jemi bashkë. Kështu që ju falenderoj që na dha rastin ta bëjmë publike këtë. Ky nuk e di këtë. Kështu që ta lidhë edhe këtë, që nga ngjyrën e tyre e kemi këtu. Këtë buqet fantastike dhe këtë surprizë. E kam njohur me kollare dhe jeta jote është me kollare. Po. Më ka vënë dhe kapisën e s'ma e gjallë. Më të rejtë gjithkohën, 25 vjetë më ka tërhequr. Më i bukur i programit dhe ju falenderojmë shumë që keni qenë prezent me ne sot. Jeni një çift i mrekullueshëm, edhe urojmë që të keni edhe 100 vite të tjera së bashku në familjen tuaj shumë të bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve shumë faleminderit. Ne zbukurova ditën me një surprizë shumë të bukur. Faleminderit. Sa shumë zbukurat ne ju ditën. Jeni shumë të këndshëm, ne ngremi në mëngjes, na ngrini, pastaj edhe atë që kemi neve pasionin ton, gazetat na i lexoni.
Përpiqemi. Se shpika jo në fort. Dashuria është kryesorja. Sot një mik nga Vlora, është një rapsod i shkëlqyer ai edhe burri fisëm. Ta shiko që këshu me mustaqe, me ndonë ti që ky njeri, do më thënë, vetëm di zakonet e nuk di të dashuroj. Mirë po a i sot, gruas vetë, gjena e quaj gruan e tia, i thoshte, sa po vjen në Lule Verdha, dhe neve në konto, Lule Verdha ishte, këto... Trëndeli? Jo, në pranverë e para Lule që vjen... Mimozat. Mimoza vjen e para, mimoza është e verdh. Sa po vjen në Lule Verdha, thot ai, më thot hajde, unë erdha, puthjet si breshërja derdha. Sa më shumë dashuri, sa më shumë puthje, sa më shumë, aqë më gjatë vetë edhe jetë gjatësia, për edhe lumëturia në familje, edhe dashuria e tjera. Edhe ju shtofë dita ditës. Edhe ju jetoshin në dashuri se gjëja me jetoshin janë më të bukur dashuria. Jeni një burr me fat, zoti Ida, që keni në krah. Faleminderit shumë e paqim ditë sa më të bukur.